Dalja nga izolimi për shkak të pandemisë, rikthimi në aktivitet normal dhe kostot e reja i kanë shtyrë sipërmarrjet në vend që të marrin borx për të përshtatur aktivitetin e tyre me kushtet e reja që diktoi pandemia. 42% e ndërmarrjeve të pyetura nga Banka e Shqipërisë kanë deklaruar se kanë një hua për të paguar në momentin e plotësimit të pyetësorit në vitin e kaluar. Shkaku kryesor se përse janë drejtuar huamarrjes, bizneset thonë se ka qenë për financimin e veprimtarisë së tyre. 77% e subjekteve thonë se vlera e huas është sa 50% e kapitalit të tyre. 12% janë përgjigjur se borxhi është sa të ardhurat e tyre dhe vetëm 11% e bizneseve pohojnë se huaja ka qenë më e lartë se vlera totale e kapitalit. Edhe në 6 mujorin e partë të këti viti, bizneset kanë raportuar se kërkesa do të jetë lartë për kredi. Mungesa e plotë e konkurences dhe vështirësit për gjetjen e tregut janë dy problemet kryesore që evidentuan bizneset e pyetura gjatë vrojtimit të kryer në 6 mujorin e 2 të 2021-shit. Si pas konkluzioneve, pavarësisht se shitjet vjet u rritën, për sëri nuk arritën nivelin e para pandemis. Faktor të tjerë që kanë vështirësuar punën e bizneseve janë kostot e shtuara të prodhimit, përshtatja me ligjet si dhe mungesa e punojësve të kualifikuar. Sa i takon tregut të punës, vështirësit janë edhe më evidente gjatë këti viti, pasi thuaj se të gjithë sektorit e ekonomisë kërkojnë punojës të kualifikuar në kushtet kur emigracioni është në rritje.